Këtë mëngjes në 7:05 do të flasim shumë për fëmijët, do ta nisim fillimisht me problematika për të ndalur më pas tek ato inserte të bukura me fëmijë të cilët na kanë ardhur në studio, por edhe me të tjerë me të cilën ne do të zhvillojmë panelin. Fillimisht do të flasim për problemet që fëmijët kanë her pas here me posturën e tyre për shkak të qëndrimit ulur në bank për një orë të gjatë, për shkak të ngarkesës së madhe të çantave her pas here, apo ndoshta edhe qëndrimit përpara televizorit, apo ndoshta edhe duke parë smartphone të caktuar. Ne kemi diskutuar me një mjeke përsa i përket këtyre problemeve të cilat nëse konstatohen në një moshë të hershme dhe kurohen, kjo është një gjë shumë e mirë, por ka raste që ndonjëherë prindrit tregohen pak neglizhente dhe ato probleme shoqërojnë gjithë jetën. Gjithashtu kemi folur edhe me nxënës të shkollave për shkak të asaj iniciativës kaq të famshme nga Ministria e Arsimit vitin e kaluar, mësimi 3 lëndë në 6 orë, gjë që ka sjellë rezultate pozitive për nxënësit e shkollave publike. Por në shkollat private kanë një tjetër kurrikul dhe ata vazhdojnë të bëjnë ende shumë lëndë, duke mbajtur çanta të cilat peshojnë shumë. Për më tepër ndiqni këtë vëzhgim që ka përgatitur Marsilta. Dëmtimi i shtyllës kurizore tek fëmijët është një problematikë që mund ta shoqërojë ato gjatë gjithë jetës. Por për më shumë për këtë pjesë na flasi fizioterapiste Lindita Vata, e cila do na tregojë edhe për problematika dhe shkaqet nga se shkaktojnë këto dëmtime. Pozicioni i keq në karrige gjatë orës së mësimit, qëndrimi gjatë para kompjuterit dhe mungesa e aktivitetit fizik ka bërë që fëmijët të vuajnë nga dëmtimi i shtyllës kurizore. Më na tregoni pak, a keni ndonjë shtim të rasteve të fëmijëve me dëmtim të shtyllës kurizore? Dëmtimet e shtyllës kurizore janë dëmtime që kanë qenë gjithmonë, kanë qenë problematika e pediatrisë që më herët. Kohët e fundit shikohet një tendencë në rritje e kësaj problematike. Problemet e shtyllës kurizore së ndryshe skoliozat për cilat dhe ne sot po flasim, janë edhe strukturale. Skoliozat mund të vinë edhe si pasojë e posturës. Qëndrimet e gjata në kompjuter, ulja e gabuar në karrike, çantat e rënda në shpinë, qëndrimet me orë të tëra në pozicione. Cila është mosha që e bën më shumë këtë? Sa më herët që të paraqitet skolioza, aq më e keqe është prognoza. Do të thotë, sa më i vogël një fëmijë me skoliozë, ai do ta ndjek për gjithë jetën kjo problematikë. Dhe grup mosha që vetë më mirë dhe që ka më tepër predispozit për të shëruar është nga mosha 8 vjeç deri në moshën 13 vjeç. Problematika e skoliozës nuk është vetëm ajo postura e bukur e qëndrimit të trupit, por shkakton edhe probleme të tjera që janë problemet të shëndetit që nuk rikuperohen dhe është lehtë tyre. Nëse këto sëmundje, nëse mund t'i quajë të tilla ose dëmtime, nuk kurohen në kohë, a mundet që fëmijës ta shoqërojë gjithë jetës? Nëse nuk trajtohen në kohë dhe nëse kjo skoliozë matet me këndin e shtremrimit të shtyllës kurizore. Skoliozat i kemi C edhe S, shumë problematike janë S. Kur janë C, janë më të kalueshme si problem, është më i rikuperueshëm, është më i shpejt trajtimi, por varet edhe tek mosha. Identifikimi i skoliozës është i lehtë dhe mendoj se është shumë e vend që ta cekim se si një prind ose një person i cili kujdeset për një fëmijë të dallojë para se të na japin, sepse skolioza është problematike se nuk ka dhe dhimbje. Kur fillon dhe paraqitet dhimbja, këndi është rrit shumë. Atëherë problemi është më i madh. Dallimi është krejt i dukshëm për një sy kritik për mamin që duhet të jetë shumë e kujdesshme kur e zhvesh për ta la fëmin, për ta vesh, për ta zhvesh. Ajo duhet ta shikojë se njëri sup është më poshtë. Do të shikojë që fëmia qëndron dhe ecën pak si me çalime. Muskulatura e tij nuk është shumë e fortë dhe ka tendencë për të rrëzuar. Të gjitha këto janë disa elementë që mami duhet të kujdeset më tepër dhe t'i kushtoj një vëmendje këtij fëmie. Në sa kile duhet të jetë çanta e një fëmijë që mos i dëmtojë shtyllën kurizore? Çantat fatkeqësisht janë shumë problem tek shtylla kurizore dhe sidomos çantat në një krah. Ato që vendosen anash është shumë problem në spostimin e shtyllës kurizore, duke qenë se skolioza në fakt njihet edhe si sëmundje e femrave, megjithse edhe meshkujt e manifestojnë të patologji. Femrat kanë predispozitën, raporti është 5-1. 5 për femrat, 1 për meshkujt. Që të kapën më shpejt me skoliozë dhe për faktin se muskulatura e tyre është pak më e brisht, më e dobët. Edhe për faktin se femrat kanë një hovë zhvillimi më të madh, rritje më shpejt se sa e çunave. Shtylla kurizore merr atë lakesin si ajo bima e njom që rritet shumë dhe ul kokën. Pra,
Kjo ka një predispozit të rritet dhe të zhvillohet nga mosha e fillimit të shkollës. Prandaj dhe kujdesi në çantë do të jetë maksimal. Më e mira është që çanta të jetë në shtëpi dhe në fakt duhet bërë një sensibilitet më i madh edhe me shkollat që ju të rëndohen shumë me libra. Duke parë edhe vendet fqinje, vendet më të zhvilluara që mësimi mund të bëhet edhe në mënyrë elektronike, jo vetëm me libër, do ishte një ndihmë shumë e madhe për shkollat dhe fëmijët tanë. Për shembull, një fëmijë në klasën e parë ose të dytë ose deri në klasë të katërt, deri në sa kile duhet ta ketë çantën? Maksimumi deri në 6 kg, shumë është 6. Po maksimumi deri në 6 kg. Okej, doktoresh, mund ta tregoni edhe për pjesën si mund t'i parandalojmë këto dëmtime ose këshillat përveç se anës sportive dhe lëvizjes së shpejtë? Po. Parandalim kryesor do të jetë postura e drejtë e fëmisë. Qëndrimi me kohë gjatë në një pozicion nuk është i mirë. Ne zakonisht kemi një tendencë të ulemi shpejt dhe gabim, ku në klasa dhe në shkolla do të ulen në fund të karrikës, fëmijët të volinën ta kenë afër trupit. Duhet të kontrollohet her pas here nga prindi. Dhe me këtë përkulje përpara për nivelin e shtyllës kurrizore, me qëndrimin e supit, njëri më afër veshit, tjetri më larg, do të jetë një shenjë që prindi direkt do të shkojë dhe të kontaktojë me specialistin. Dakor, doktoresh, më falenderoj shumë për të gjitha informacionet që ndat me ne. Faleminderit edhe juve. Para një viti, Ministria e Arsimit, për lehtësimin e çantave dhe të programit mësimor, nisi të zbatonte programin 3 lëndë në 6 orë. Sipas një vëzhgimi të kryer në 2 shkolla të Tiranës, kuptohet se kjo nisëm ka dhënë dhe efektet pozitive, pasi fëmijët dhe prindrit shprehen të lehtësuar për ngarkesën e çantës. Çfarë klase je? 5. Në klasë 6. Të 5. Sa libra ke? Gjuhën, matematikën dhe diturinë? 1. Diturim, matematik dhe gjuhë. A ke çantën e rënë? E përballon dot apo? Po. Jo. Se kam të rënë. E të dhëm shpina? Jo. Jo, kam topin. A mund ta peshën çik çantën? Jeni djali? Po. Çanta si është? Është e rënë? Ja. Mezatare, nuk është. Fakti që po e maj unë është e rënë. Mendoni se e përballon vajza një peshë të tillë? Po, Programi 3 lëndë, a ju ka dhënë një lehtësi më shumë në ngarkesën e çantës? mendoj se pak. Mirë është. Megjithatë, nisma kalon jashtë shkollat private, të cilat vijojnë të operojnë me programet e tyre mësimore, duke bërë që fëmijët të jenë ata që të përballen me pasojat e çantave të rënda. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistroni tani në YouTube.